Ema, ti ke një vit që jeton bashkë me bashkëtuesin tënd në një shtëpi me qira këtu në Tiranë. Do doja të dija se a ka qenë një proces i vështirë gjetja një shtëpie dhe si kanë qenë çmimet në atë kohë kur ju shihni për shtëpi. Ka qenë një proces goxha i gjatë dhe i lodhshëm do thoja. Kam kërkuar për rreth 3 muaj përpara se të gjeja shtëpinë në cilën aktualisht banoj. Ka qenë një periudhë që çmimet u rritën. Nuk gjeje asnjë shtëpi, domethënë 1+1 bëhet fjalë nën 350, ishin mbi 350, 400, 500. Në zonat që ishin afër qendrës, ishin shumë shtrejtë dhe kam kërkuar gjatë, domethënë nëpër gazeta, njoftime online, ishte edhe kjo pak e lodhshme pasi shumica ishin me agent imobiliare dhe çmimet rriteshin nga kjo gjë. Në momentin që e kam gjetur, kam telefonuar direkt, ishte vetë pronari i shtëpisë dhe më ka thënë që në rast se jeni agjenci, mos e jani. Në rast se jeni person individ, mund të vini ta shikoni dhe të bini dakord. Pas kemi shkuar brenda ditës, domethënë që mos u mbisnim rastin për shtëpinë me qira dhe kemi vendosur brenda ditës që do ta merrnim shtëpinë me qira. Ti ke 7 vite që jeton në Tiranë, më përpara ke bashkëtuar bashkë me shoqet e të tua. Dhe si ka qenë procesi gjetjes shtëpi para 6 viteve? Si e krahasona? Janë rritur çmimet? Kam ardhur në Tiranë për studime dhe që atëherë nuk është se lëvizëm më. Normalisht që do jetonin me qira si gjithë studentët. Ka qenë ndoshta një proces që nuk kemi qenë dhe aq shumë përfshirë, duke qenë se nuk e njihnim Tiranën apo nuk e njihnim se si ishte situata, por mund të them domethënë që sigurisht ka qenë shumë herë më lirë. Duke qenë se unë jetoja edhe me të tjerë, qiraja ishte edhe më pak, domethënë për person ishte më pak sepse e ndaja me të tjerë. Çmimet kanë qenë goxha më lirë edhe në zona afër qendrës që janë të preferuara nga studentët për shkak të universiteteve që janë afër. Vitet e fundit, domethënë çdo vit, çdo sezon më saktë, çdo shtator çmimet rriten, nuk është se ka një kontrollues të çmimit tavan edhe një rregullator të themi. Është goxha e vështirë, domethënë dhe tani e mendoj që nëse do më duhet të ndroja shtëpi është një stres edhe kërkon një kohë ekstra që ti ta mendosh dhe më pas ta bësh realisht. Në këto 7 vite, sa herë ke ndërruar shtëpi dhe cili ka qenë shkaku kryesor? Dhe për fat, mund të themi që nuk është se kam ndërruar shpesh, vetëm 3 herë. Fillimisht domethënë kam ardhur dhe kam jetuar në lagjen e 5 majit. Nuk ka qenë qira e shtrenjtë, por e kemi ndruar për shkak se ka qenë periudha e pandemisë, periudha e tërmetit, edhe nuk u rikthyem më tek ajo shtëpi. Shtëpia e dytë ka qenë ku kam jetuar me shoqet e mia, aty kemi ndenjur për një kohë të gjatë. Nuk ka qenë qira me kontratë, ka qenë normalisht siç janë në Tiranë, fatkeqësisht. Nuk e kemi ndruar atë shtëpi për gati 5-6 vite, edhe pse domethënë vit pas viti ose dhe 2 herë në vit është rritur çmimi i qiras, por ishte e vështirë që gjejmë shtëpi tjetër dhe për këtë kemi pranuar domethënë atë rritjen e qiras dhe kemi qëndruar. Dhe shtëpia e tretë domethënë, duke qenë se tani bashkëtoj, kam ndruar shtëpinë përpara një viti dhe 3 në total. Cila ka qenë shkaku pse i rriste çmimet 2 herë në vit? Ajo shtëpia që ju keni shndruar pak më gjatë? Tani, justifikimi kryesor ka qenë që rriteshin kostot e jetesës dhe asaj duheshin më shumë para për të përballuar kostot e veta të jetesës, domethënë. Probleme normale, natyrale të familjeve shqiptare, jo do të çonin fëmijët në shkollë, jo kosto e jetesës shumë e lartë, gjithashtu ishte familje që kishte edhe vjerrinë dhe duhet kujdeseshin edhe për ata. Këtë tilla, domethënë. A është e përballueshme qiraja aktuale që keni duke krahasuar me pagën e të dyve ju? Dhe si mendoni për të ardhmen? Do ketë ndrim shtëpie? A keni siguri për një stre në Tiranë? Është shumë e vështirë, siç e përmenda. Fakti që vetëm ta mendosh që të ndrosh shtëpi është goxha e lodhshme sepse nuk gjen me ato çmimet që ne mund t'i përballojmë. Okej, ndoshta 350.000 lekë nuk janë shumë, por për shembull në rastin konkret, shtëpia që kam është një sipërfaqe goxha e vogël që nuk mendoj që justifikon çmimin që ka, plus edhe është jashtë zonës së afër, domethënë jashtë zonës së preferuar. Për pjesën e të ardhmes, domethënë nuk e mendoj dot që mund të arrit të blej një shtëpi këtu në Tiranë, domethënë me rrogën që kam edhe me rrogën që ka bashkëtuesi, më duket
Më duket e pamundur, domethënë, dhe nuk e di se si shiten shtëpi mbi 200.000 euro me rrogat që janë aktualisht në Shqipëri.